mirë që kandidati nga radhët e LDK-s, zoti Mustafa, ka filluar të shpjegohet për vendet e tij të punës. Këtë temë ne si lëvizjeve të vendosje nuk e kemi ngritur për shkak të profitit, sepse e dim që është i pasur, por e kemi ngritur për shkak të kohës dhe përkushtimit për problemet e komunës dhe për problemet e qytetarëve të Prishtinës. Pra, në qovë se dikush është profesor, pyetja është a jep mësim në universitet dhe sa kohë i ka për komunën dhe qytetarët e kësaj komune nëse jep mësim edhe në universitet. Tutje, nëse dikush është edhe kryetari partisë, sa merret me punë në parti e sa kohë ka për komunën dhe qytetarët e Prishtinës. Dhe në qovë se dikush është antar në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, sa kohë mirret me hulumtime shkencore dhe sa kohë i ka për komunën dhe qytetarët e kësaj komune. Normalisht, në qovë se dikush është edhe aksionar në bizneset të ndryshme, sa mirret me këtë punë e sa mirret me komunën dhe qytetarët e kësaj komune. Pra, përfundimisht, në qovë se dikush është pretendent për kandidat për kryeministër, si që është rasti me kandidatin e LDK-s për kryetar komune, atëherë sa kohë ka më marrë me qytetarët dhe komunën e Prishtinës, e sa kohë i ka për më marrë për garën që e synën për kryeministër të Kosovës. Pra, nuk është çështje fitimi e profiti, por për kushtimi. Nuk është çështje vendeve të punës, por e kohës që e ka një kryetar komune për qytetarit e komunës së cilën ai e menaxhon. Dhe koha, pra agenda e këtij kandidati, siç po shihet, nuk përcaktohet nga qytetari dhe nevojat dhe problemet e qytetarit, por nga vendet e shumta të punës. Normalisht, jashtë kësaj, duhet gjithashtu të reagoj edhe për fjalët e komunës edhe planit tonë të prezentuar dje për trafikun urban. Pasi që Shpend Ahmeti është përshpallos planin, komunës i kujtohen planet që i ka haruar në përsiftar e që nuk i kanë implementuar që 6 vite. Pra, përfundimi është i tjeshtë. Ose planet janë hartuar keq, ose këta nuk kanë sotësi për implementimin e këtyre planet. Në të dyja rastet, qytetarët janë ata që po goditen nga kjo Moskva. Ne kemi prezentuar dje planin e trafikut urban. Më vonë kemi pas reagimin e komunës e cila na thotë që ne kemi plan. Do shta dhe mund t'i kemi. Por për 6 vite, këto plane kanë mund t'i implementuar. Dhe nëse nuk janë implementuar, atëherë kemi situatën që fare kemi. Shpend Ahmeti, kryetari i Arqëm i Prishtinës, dje ka prezentuar plan të detajuar për trafikun urban, ka prezentuar plan dinamik për trafikun urban, ka prezentuar plan të bazuar në hulumtimet e një instituti gjerman. Dhe ky plan në mandatin qeverisë të Shpend Ahmetit implementohet për një vit. Nuk nevojitën 6 vite për implementimin e një planit me fjallë. Dhe ne në dje përfunduam në situatë kur 6 vite më vonë, komuna na tregon që kam plan. Në fund, lejoni edhe njerë të konstatoj, sepse kjo është konstatoj, dhe do është fakt. Tashë 14 vite Prishtina nuk ka ujë. Tashë 14 vite mas kemi trafik urban, cili është i përdorshëm dhe në funksion të qytetarit, dhe tashë 6 vite, komuna e Prishtinës nuk ka kryetar, cili e ka vetëm një vend pune, e atë të kryetarit e komunës e Prishtinës. Pra, qytetarit e Prishtinës, tashë 14 vite s'ka ujë, s'ka trafik urban, tashë 6 vite nuk e kemi parë asnjë qiellë publike të ndërtuar, dhe tashë 6 vite nuk kemi parë trafik urban të rregulluar, dhe kryetar komunë cili e ka vetëm një vend pune. Dhe këtojnë fakt, ju falim dhejës.